Përshëndetje, ne ku jemi përsëri bashkë. Në këtë temë se morë do shikojmë kapitullin e ri që ka të bëjë me programimin në Java. Dhe tema më se morë është krijimi i klasave në Java. Në përfundim të saj, nxënë se të jenë të aftë të familiarizohen me teknologjinë e Javas dhe të krijojnë një program në Java, pra një program të thjeshtë në Java. Atëherë le të fillojmë. Fillimisht bëj një rikujtim edhe të atyre çka kemi marrë në lidhje me gjuhët e programimit, ku ne kemi përmendur nga vjet që ato janë të shonta dhe klasifikohet ose evoluimi i programimit ka kaluar në disa breza ose në disa gjenerata, që fillon në gjenerata e parë e dytë kishte të bënte me gjuhët e programimit të nivelit të ulët, nësa gjenerata e 3, e 4 dhe e 5 kishim ato që një ndryshësi dhe gjuhët nivelit të lartë, pra një zhvillim më i madh që u bë pikërisht gjuhëve të programimit. Në gjeneratat e gjuhëve të nivelit të ulët, thamë që kemi përmendur nga vjet që ka disa probleme të cilat nuk të lejojnë ose nëse thuash nuk ndihmojnë shumë në përdorimin apo në krijimin e programeve nëpërmjet këtyre gjuhëve, për faktin sepse një ndër to ishte përshëndetje gjuha assembly që kishte të bënte me pajisjet input-output, pra gabime që mund të ndodhte me to, dhe që nuk kishte një gjuhë universale, pra kishte probleme ose s'ta thuash në qoftë donin që një program ta përdorin ose ta kalonin nga një kompjuter në tjetër, ne duhet të bënim rishkrimin e kodit përsëri nga e para. Dhe për eliminimin e këtyre problemeve lindën dhe ato që njihen si gjuhë nivelit të lartë, pra që kishim gjuhë si COBOL, Fortran apo gjuha C++ e me radhë dhe gjuha Java, që një ndryshe si gjuhë nivelit të lartë. Gjuha C dhe C++, kemi thënë dhe vjetë, që janë gjuhët, pra gjuha C është një ndër gjuhët më kryesore për faktin sepse shërben si themeli shumë gjuhëve të tjera programimit të cilat janë sot të zhvilluara apo të njohura dhe për ne. Në fillim, krijimi i gjuhëve të programimit mundëson krijimin e programeve, pra nëpërmjet gjuhëve të programimit ose nëpërmjet procesit të kodimin e dim që me të mundur dhënien e instruksioneve në një gjuhë programimi që më pas kompjuteri ti ekzekutoj ato instruksione sipas radhës të dhënë nga ana jon. Dihet po ashtu që kompjuteri nuk mund të jetë i dobishëm ose nuk mund të përdoret ose nuk do të nevojitesh nëse nuk do të kishte programet të instaluar në brendësitë të saj. Po ashtu edhe nëse nuk do të kishim pajisje hardwareike, sepse dy elementë kryesorë në botën e kompjuterit janë përbërësit hardware, që një ndryshës si pajisje fizike dhe të prekshme, dhe pajisjet software, ose pjesët software që janë pikrisht programet të ndryshme që mund t'jenë në sistemin në kompjuterin tonë. Dhe një ndër programet kryesore është sistemi i operimit, ose sistemi operativ, që është ndërmjetësi i softwareve të aplikacioneve me hardware, pra pikërisht përdoruesi, pra që jemi ne, softwaret e aplikacioneve që janë programet të ndryshme, softwaret e sistemit operimi që bën ndërlidhjen e këtyre proceseve me pjesët hardwareike. Pra, ne dimë të gjithë, në momentin që ndizet kompjuteri jonë, normalisht çfarë bën nuk bën gjë tjetër veç se ngarkon të gjitha ato skedarët e nevojshëm për të funksionuar ose për të kryer funksionin normal të kompjuteri jonë. Gjithashtu dhe vjet kemi kaluar, kemi njohur më saktë gjuhën Java, kemi përmendur disa karakteristika për gjuhën Java, gjithashtu kemi folur edhe për appletet, të cilat do t'i shohim edhe më tej. Dhe le të shikojmë atë konkretisht pse gjuha Java, cilat janë disa nga arsyet kryesore që është një ndër gjuhët më të suksesshme në ditët e sot. Fillimisht Java është një gjuhë e cila mund të zbatohet në shumë kompjutera, ose në lloje të ndryshme kompjuterash apo sisteme operimi, pa që janë nevoja për të bërë ndryshime ose mund të bëjmë vetë ndryshime shumë të vogla. Që do të thotë kjo, është shumë e lehtë që një program të shkruhet në një sistem operimi, për shkak që ose në një kompjuter që përdor sistem operimi Windows, dhe më pas ai program mund të përdoret lehtësisht edhe për sistemet operimi të tjera, siç janë Apple apo sistemet të tjera Linux e më radh, të cilat mund të bëhet një ndryshim, një kalim i programit me pak ose as pak ndryshime që në kodin burim të atij programi. Dhe një gjë e tillë normalisht që çon në
pra një letërsi e tillë, që në një ullje të kos, ose të kostos, në ratë parë, pra nuk kërkon shumë kostot të madhe, për gjithashtu dhe koha për të një program që të thotë nuk do na nevojitet me kohë për të shkruar të njëjtin program në një sistem tjetër. Dhe ky proces mundësohet me anë të një programi specifik, siç një ndryshe si JVM ose Java Virtual Machine, të cilat luajnë rolin e guasë të mbrojtëse e kaktu dhe administron çdo kërkesë që vjen nga një kod Java. Pra, si ta thuash, kjo JVM ose Java Virtual Machine ka të bëjë me marrjen atyre kërkesave që dërgojnë në instruksionet ose në ato kodet e shkruajtura në gjuhën Java. Prandaj, dhe që ekzekutojnë programet në platforma të ndryshme, ekzekutojnë pikërisht në një farë mënyre dhe falë ndihmës së kësaj Java Virtual Machine që instalohen në sistemin tonë kompjuterik. Më pas, kemi dhe një karakteristik tjetër që mundëson ka të bëjë me krijimin e një elementi të programit që quhet klas. Pra, edhe kjo është një gjuhë e orientuar drejt objekteve, që do të thotë në farë mënyre çdo objekt i botës reale kemi përmendur dhe më përpara mund të kthehet ose mund të hidhet si një objekt virtual, duke dhënë karakteristika dhe metodat ose vetitë. Dhe për çdo objekt më pas këto atribute që jepen ndryshe njën dhe si variabla, pra ato veti që ne japim ose ato cilësit njën si variabla në cilën ne kemi thënë mund të ruajmë të dhënat të ndryshme, pra të tipit të ndryshme. Dhe sjelljet e programit mund të përcaktohen ose mund të jepen ose mund të kryen në bazë të vlerave që ne japim këtyre variablave ose këtyre atributeve që japim ne si përdorues. Përveç saj, karakteristik tjetër kemi dhe përparësi tjetër është pikërisht identifikohet si një ndër gjuhët e programimit më të fuqishme që lejon më shumë se çdo gjuhë tjetër ndërveprim në programeve me përdoruesit. Pra, e thëmë ndryshe, kjo është një gjuhë e cila mundëson dhe programimin pa që nevoja për të bërë pagesë ose pa që nevoja dhe për të pasur një njohuri shumë të avancuar rreth programit, pasi është një gjuhë shumë e lehtë dhe shumë e efikase në krijimin e softuereve të ndryshme ditë sotme. Dhe nëpërmjet saj ne mund të krijojmë programe pa pagesë, pra programe të cilat ne më pas mund të përdorim ose mund të shpëndajmë për qëllime të ndryshme. Pashtu, nga vjet ne kemi përmendur dhe IDE ose Integrated Development Environment, që është një mjedis integruar i zhvillimit të programeve. Pra, nëpërmjet saj do të nënkuptohet që një program i tillë do të përmbajë tre elementë kryesorë që nevojiten për shkrimin e një për krijimin e një programi, që janë programi mban editorin ose edituesin, i cili është platforma në cilën ne do shkruajmë ose programi në cilën ne do shkruajmë kodin tonë në gjuhën Java. Pashtu përmban përpiluesin, që përpiluesi ka të bëjë me konvertimin e gjuhëve nga niveli të lartë në gjuhë makinë dhe e kundërta. Dhe e fundit është dhe një IDE përmban pikërisht debugger ose atë gjetësin e gabimeve, pra që ka të bëjë pikërisht me kontrollin e kodit për të parë nëse mund kemi gabime sintaksore apo dhe gabime logjike. Tani këtu keni edhe një shembull, pra në Java studenti mund të krijojë klasën drejt këndësh dhe më pas kësaj mund të përcaktojmë ato vetitë që janë, për shembull drejt këndësh ka gjatësi dhe gjerësi. E më pas brenda klasës të krijojmë veprime për të gjetur parametrin si përfaqen për vlera të ndryshme që ti si përdorues do ja japësh nga tastiera. Por fillimisht do të shikojmë krijimin e një programi të thjesht, pra një programi ku do të bëhet vetëm afishimi i një mesazhe. Për të shkruar një program fillimisht në gjuhën Java, fillimisht duhet kemi të instaluar dhe një JDK, Java Development Kit, dhe një IDE, që thamë, një mjedis të zhvilluar për shkrimin e kodeve. Tani, mënyrat e shkrimit ose që mund të shkruajmë një program në gjuhën Java
janë të shumta, por unë do të përdor një ndër platformat kryesore, e cila është dhe programi NetBeans. Përveç këtij kemi Eclipse, që është një program shumë i fuqishëm, një platform shumë e fuqishme, mund të shkruan kode në Notepad duke ruajtur mbas me .java e më radh. Por unë po përdor pikërisht këtë platform, pra NetBeans. Kjo është ajo pamja kryesore, pamja e parë e këtij programi. Fillimisht ajo që duhet bëni dhe ju është që të shkojmë tek file, të krijojmë new project. Të zgjidhim Java dhe Java application. Duke dhënë next, vendosim emrin e projektit. Por, duke qenë se unë kam krijuar dy projekte, të jap cancel këtu, kam krijuar një është projekti klasa 11, një është klasa 11 me zgjedhje. Që do të thotë, unë nuk po krijoj më projekte, por do të vazhdoj direkt me shkrimin e një kodi. Atëherë, për të shkruar një kodin tonë të parë, fillimisht shkojmë tek file, new file, ose CTRL nga tastiera ose nëpërmjet butonit të new file. Në të majtë do zgjidhim pikërisht gjuhën Java dhe në djatë na japin disa opsione, Java class, Java interface, Java applet që i kemi parë dhe vjetë këto applet e qëra ishën ato programe dhe Java main class. Ato që do në tuën mësë shumë të janë pikërisht të dyja, Java class dhe Java main class. Si se kemi thënë në gjuhën C, ne mund të bëjmë të mundur që të krijojmë funksione të shumta dhe më pas mund të thrasim ato në bazë të emrit. Por gjithmonë që të ekzekutohet një kod duhet kemi gjithmonë atë programin ose funksionin kryesor, pra atë int main që ne kemi shkruar gjithmonë në fillim të një kodi. Dhe këtu mund të krijojmë disa klasa dhe më pas mund të thrasim ato në një kod. Por duke qenë se jemi duke krijuar kodin e parë, ne na duhet një klas kryesore, pra klasa e parë që do zgjidhim Java main class. Japim next. Klasa name, do thotë do japim emrin e klasës. Po vendos emrin programi im i parë. Pra, siç e shikoni unë i dhash hapësirë. Por ne kemi thënë që kjo gjë nuk duhet të jepet tek emërtimi i të kemra zakonisht të klasave apo të funksioneve apo dhe në variablat gjithashtu e kemi thënë, prandaj dhe programi nuk na lejon që të vendosim diçka tjetër. Që do thotë mënyra e shkrimit se këto hapësira ne duhet i zënësojmë ose im i parë, pra edhe me shkronjë të madhe edhe me vi poshtë, dhe më pas të japim next. Projekt është emri projekti që kanë krijuar në klasa 11, që mund të vendosen sipas dëshirës. Location, do më dhe në vendodhja ku do të, vendi ku do të ruajt programi, që ne do shkuar. Japim finish. Të janë komendet të cilat e kemi thënë një thjesht shpjegues për programuesin, por nuk e se ndonë në nevojit nëse programit nuk i duen, apo kompjuterit nuk i duhet kjo. Public class, programi i parë, që do më thënë është kryuar pikrish klasa publike, me këtë emër programi im i parë, klapa gjepërushe, që të regon që do të apet pikrish kjo klas. Në brendësi të kësaj kemi public static void main string args, që do më thënë është ajo shpreha ku do të filloj dhe ekzekutimi i këti kodi. Që dhe kjo do të ketë pikrish këtë dy klapa gjepërushe që të regon apin dhe mbyllin e këti trupi funksioni, po themi. Sepse kjo është në gjashme me atë int main në gjuhën C. Atëherë, thamë që do shkruajmë një kod të thjesht ku do të bëhet vetëm afishimi i mesazhit. Afishimi i mesazhit në gjuhën Java bëhet me system pickout. Pickout dhe siç e shohim, na jep kjo platform për NetBeans na jep mundësinë që të disa nga në momentin që ne shkruajmë një rresht, gjithmonë na jep dhe sugjerime, po themi se çfarë mund të kemi ose cila mund të jetë nga këto. Pra për ta bërë punën tonë edhe më të lehtë. Gjithashtu, nëse vini re, në momentin që ne shkruajmë një rresht, pra një veprim, na del gjithmonë një simbol i tillë, që tregon në një farë mënyrë që kujdes, është një formë paralajmërimi, kujdes se mund të kemi një gabim, mund të kemi gabim. Pra në këtë mënyrë ai kontrollon hap pas hapi, po themi atë çka ne shkruajmë dhe nuk na lejon në një farë mënyre që të bëjmë gabime. Më pas, pik. Në momentin që del e kuqe në këtë formë,
Do thot që kjo është gabim dhe nuk të lejon në farë mënyrë të ekzekutosh në asnjë mënyrë pikrisht kodin. Ndryshe nga rasti i parë që kjo është thjesht një paralajmërim, por mund të ekzekutohet kodi, ndoshta do të kemi një përfundim të gabuar të programit, ama të lejon. Le të vazhdojmë pik out, pik println. Println. Japim enter për të plotësuar. Pra, klapa rrethore dhe pik presje. Do japim me disa njëzave dyshe dhe mesajin. Përshëndetje. Përshëndetje gjithve. Pra, pik presje. Në këtë rast, ne kemi në të shohim dhe simboli këtu iku, që do thotë çdo gjë është në rregull, nëse ne fshijm atëre dalë pikërisht gabimi, pra kjo është që është gabim dhe nuk e të drejta ekzekutosh. Do ta ekzekutojmë këtë program, atëre mund ta ekzekutojmë duke vajtur tek run project, që është në fillim këtu. Sa më thjesht shift dhe P6 në tastierë. Ne do shikojmë të dalë pikrish mesajin në të ndritarë në output. Përshëndetje të gjithve. Qëse duan të shtojmë për sëri një mesaj tjetër. System pick up. Pick print lë në. Ky është. Ky është programin i parë. Pra, në këtë formë, ne kemi shtuar dhe një resht tjetër, pra një mesazh tjetër. Do shikojmë, do ta ekzekutojmë në përmjet edhe ose duke lejuar, po themi të kemi një gabim. Atë çfarë do ndodhi? Shift F6. Këtu na del një dritare ku na jepet një paralajmërim, pra që ne kemi një gabim, pra se thuash një shumë njerëz se disa veprime janë të shkruetura jo sakt. Dhe kemi cancel për ta anuluar veprimin run and away. Run and away do thot pavarësisht kësaj ti mund ta ekzekutosh programin, pra, por mund të ndodhin gabime gjatë ekzekutimit të programit ose ndoshta mund kemi mbyllje të për një hershme të programit ose mund kemi një përfundim gabuar të programit e më radh. Rastin ton edhe nëse japim, ky është një program i thjeshtë, dhe na bëhet i mundur që të shfaqen të dyja. Pra, dhe ky është programimi i parë. Por nëse do të kishim një kod normal, ne normalisht do vendosim pikë presje, pra në mënyrë që të mos kemi asnjë gabim, sepse nëse do kemi një kod me shumë arresta, atëre nuk do të po themi nëse do gjenim shumën e dy numrave, programi ndoshta në momentin kur do jepni vlerat, nuk do na i mundson të këtë gjë, pasi ai do të ishte ekzekutuar me një gabim të mbartur dhe nuk i një veprime si që duhet. Kurse në këtë rast, ne mori e ekzekutojmë për faktin sepse është një veprim i thjesht dhe thjesht një lezim ose një afishim mesaj që kështë dhe të. Dhe kjo ishte gjitha për sot, shpresoj që ta keni kuptuar, bashkë mirë gjoshe me e tjetër.